Përshëndetje djem, Redhani këtu edhe mirë se vini djem edhe me një epizod. Përshëndetje. Okej djem. Përshëndetje. Sot jemi rikthy prapë me çuna. Jemi rikthy ke kjo shtëpi. Jemi çuna, si jeni çuna. Po, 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 pa mbaruar po, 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 dhe Hey bro. E pa vendosur si do bëhet. Po vëllai, e pa vendosur fare me thënë drejtën. Po ça kena me bo mo bro? Ça kena me bo? Kena me përfundu shpin edhe farmën. Po farmën po e mbaron ky djali, ky yellow. Po yellow. Shumë fort e paske bo farmën. O, orash. Po, është problem për me vu dirtin po. O, shumë fort duket prej këtu poshtë. Po mund Gjithë ujra poshtë. Ah. Prit se unë kam me vnu. Ah, ide e mirë. Prit, prit të provoja më të. Ide e mirë, po. A po, funksionon? Kush ka një lopat? Ose në i sen O, si Po nuk... A, ju pa Si, si ashu ëshën Si... Lopat Lopat kam une Okej, djem, kjo episodi i dytë, në episodin e parë shumë djem e keni pas pëlqy edhe që tash direkt kena me vazhdu djem episodin e dytë, sepse shumë prej juve na sugjerut me vazhdu, kështu që le të shkojmë djem. Shkojmë, shkojmë po përpara, shkojmë. Çaj çaj lopata, lopata po më duhet bro. E yellow, po nuk ke nevojë t'i bosh kështu këto. Po blue, a a e more kofën parës? A më nuk Yellow, yellow, nuk ke nevojë t'i bosh këto. Këto nuk ke nevojë t'i bosh. Kush e ka kofën? Kush e ka kofën? Bro, po nuk ke nevojë t'i bosh këto. Kush e ka kofën? Kush e ka kofën? Unë kam po kofë. Ta po kem edhe unë, si di. Prej nga e kam kofën unë. Pse kam kofën? Hidha. Nuk ke nevojë t'i bosh këto. Çuna unë do kërkoj një dele se kemi mbet gjatë kohë pa flitur. Po, na duhet një dele këtë episod, duhet të gjejmë një dele patjetër. Duhet patjetër. Oh, qyre, një delfin. Delfin. Hajde bro. A mund ta hash delfinin? Mu Jo, bro, jo. Ke ushqim mirë. Mundesh a? Mundesh bro, mundesh. Gjeta një lopë. Të ngrënë nga kamenja. Ta vras këtë lopën. Okej, po më duket shumë ma shumë dirt për më. Oh, këtu paska Hey bro. Ujqër, çfarë janë këto? Blue Art, Blue Art, a do shkosh të marrësh pak gur dhe dru. Gur apo rër? Edhe rër, edhe dru, edhe gru. Krejta, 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 krejta. A unë kisha ide. Shko merr pak që ta përfundojmë shtëpinë. Se ka met shtëpia Për cilës duhet më shumë rër? Si t'i marr këto? Po druri është i mirë. Edhe seeds na duhen, edhe seeds. Çuna po bëhet natë. Po po bëhet natë bro edhe edhe një si një lesh na duheshte. Fara, fara na duhet bro. Seeda na duhet fara. Po ka bro, mundesh me i bo. Okej, okay, po dirt. Çfarë po boni djem, çfarë po boni, çfarë po katranosni? Oh, e paska mbyllë këtyre. Paska mbyllë. Paska mbyllë që këtë poshta. Që edhe këtë mbyllë, o bro. Kush është lart? Yellow. Ti je tek farma. Kush është lart? Çfarë ka? Hajde bro, mbyllë edhe këtë se çeko e ke. Ah, okay. Mbyllë. Si e prunë? Po ja, bro, kam bo. Kam bo plot sene që këtu po. Çka dirt? Çfarë ke? S'kam dirt. Kam e hek. Kam dirt. Që un kam dirt. Kam edhe un kam 23. Na, na bro. Na bro. Çe, çe. Black Lightning. Black, black, black. Musha mirë. Gjitha poshtra. Ja, mora, mora, mora. Katër ran, katër ran. Nuk ran shumë, nuk ran shumë. Të duhen mo? Torch. Jo, kam, kam. Meri. Mm. Seedsa, po, po më vyn seedsa. Kam një. 300 e lopatës. Unë e mbolla një. Për tjerë çfarë të duhen ato. Ta kqyri njerëz se si është bo. Prit ta kqyri se si është bo farma. Shumë fort, farma është bërë shumë seksi. Ej, më duhet ashu. Qyni farmën e famshme. O bro, ça bone? O bro, ça bone më bro? Çfarë bori? Çfarë bori? Rrok ujtin që këtu. Po, prit se kom melon seeds, prit se kom melon seeds. Edhe unë vura disa, edhe unë vura disa këtu. E po super janë qëta. është kjo cocoa beans? A mundemi me... A janë, janë fara të mira që ato. Po unë dua të vras disa skeletona, po ku do i gjej skeletona? Çokollatë, çokollatë është ajo. Cila është çokollatë? Cocoa, cocoa beans. Çfarë çfarë mund të bosh me cocoa beans? Unë kam. A, i kam lënë këtu. Kisha lënë këtu. Hey bro, a morre gur ti edhe qashu që tash? Ku je bro? Apo je Kush? Rër mora, vet rër vet mora. Wow, qyre, qyre që Jo, jo, qyre ky është që imi. qeni këtu. Unë do e marr këtë. Ama du, du, duhet me i dhon me i dhon kocka. E di, Edhe në qoftë se kërkoj, jep prej kocka, parës kërkoj skeletona. Po. Skeletona dush më mit. Do vdesish plak. Ë, zombi. Në unë me, me shkop po i bi, se s'kam asnjë armë. Oh, myti. Po ku janë be skeletonat? Veç ja, creeper Bro, pas a i ka ke, këtu. i ke ato uh, gurt, ta përfundoj bro. Oh, çka u bë bro? A jemi Kshu ka Oh. creepera kishte. shumë creeper. Bro, a i bërë që ato gurti që thash? I- Se Ti sa dhash po parës plas gurët. Jo, më ish gabim bro. Më shumë të 64 të Ama i, dash i, më i shumë. vendova, i vendova që gjitha. Ai po prap s'kam Si shi? Unë kam gur. kam S'kam ledhur. sa. Hidhim, hidhim bro, hidhim. Ashtu, ashtu, ashtu. Tu do e bëjmë derën. O gjeta një. Mhm. O, bro, unë po kërkoja gura ty pas kërkon ai gura. Do shkoj ta vras këtë skeletonin. Ej, ej, blu, blu, blu. Largohu prej aty, largohu prej aty. Shko bro, shko bro. A se do e vrasim Do bashkë. shkon të ma vrasë skeletonin. Ja, do e vram bashkë, Okej. okay. më vet. Bro, Më shumë- pse sa më derën shumë po më del duhen. këtu? Se Po të vim ma lehtë. Ishte mbyllë la. O, do më vrasi ky, do më vrase. Do na He has the hi- he has the high ground. Parës. This skeleton, no, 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 no. Shi, Oh, Qa ke më bro? Qa Një ke, HP mo, bro? jom, Qa një është HP. që ndodh bro? I have 1 HP. Më vrau. Mos. Mos. Oh, bro, pse Where po are ndodh, my bro? things? O, dy skeletona ka këtu për jashtë. Hey bro, le, leni sene që këtu se mos i hupni ne, futni në chest këtu. Mos Ku i- janë, mos i ku janë mbani sendet atje, e mia? Se do i humbim pastaj. Okej, Ku dy vdiqa, shek be, ku kena me i vdiqa? Po. Po i kërkoj sendet e mia. Okej, këtu kam me bosi një dhomë të vogël. Nuk e di skeletoni ku po më rrok. Ku më vrau ky be? Aja, Oh! E mora ukun. Oh. E morë okun. Ku është bro? E, e bëra, e bëra pet e bëra. Le. Le, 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 Qyre. le. Mundesh mundesh edhe me i vnu edhe një emër që tash. Si e ka Ky emrin? është Kamili. mos be nuk mund t'i marr sendet e. Shumë emër i mirë bro. O, Shumë po emër pse i linda mirë. këtu? Mos Qeta mos si mos e ball. do e mysi. Po po na ndihmon. Qyre sa i Bravo fliq. Kamili. Shumë i fortë. Ej, dikush duhet Qamili, hajde Qamil. duhet të vihet të Merre, ndihmoje. Qamil. merre. Kamil emrin. Ec këtu, ulu. Ja la Blue, duhet, o blue, Black, yellow, çka ke? blue, yellow, red. Dikush, Çka ke më bro? dikush, ndim. Po. Çfarë duhet? Erdha. Ti marr Ku je, sendet bro? që më që më suni shkoj të marr sendet, më vrasin. Ku janë? Ku janë senet? Këndej diku. Jo bro, një pickaxe. Ty vjet derisa e theva që të Oh, gurit. po po, vllai, ku na ke pru? Ku na ke pru? Qe. Që si edhe që këtu kanë me ardhë dy Ku shek. janë suni gjej shumë Mm. zombi ka, ja i gjeta. I gjeta, jam tu i Ose- marrë, jam tu i marrë, nuk jam tu i marrë. Po mos mi merr send të. Po më pëlqen. Do fkem dhe do fkem, do t'jap krita mbas. A i more gjitha? Uh, shumicat, jo gjitha, shumicat. A i keni dy shek tjerë? bro? Më më jep Hajde, eh, qeni më jep një spat. Edhe koci, nam një tre koci. Po nuk Bro, gjithë to skeletona dhe Po, kësi sene. Oh, një helmet vona. Kush po Vuna kush po e laçit? është. Kjo Ku ajo janë ishte e kocit? plakut. Po, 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 Ku janë po, po, kocit? Oh, ai mor red. Zombi ti ke aty bro, zombi ti ke ryu. Oh, e Unë i kam e kocit, çela na, derën, na. e çela derën. Po vlla, po pse e merr kocit? Ku janë Ky ka bo kocit? qenin, është i, është i joni qeni, qyre, qyre. Edhe unë e dua qenin tim. Qyre ku është qeni? Qyre. Qe ku është qeni? Edhe unë e dua qenin tim, jep kocit. Na. Ma musulmani vetë se dy Na se edhe ti qeni e vet. Po. po. Yellow, yellow. Yellow, bjerë në box. Tu do Yellow, mbyllim bjerë këto. në box, bjerë në box. Yellow, bjerë në box. Po vritni be, vritni, ej! Po, po ky çfarë po bën këtu mrena më bro? Yellow, sill në box. Yellow. Ku je? Jo, jo, mos i bjer. Dy qenë kishte, ku shkoi tjetri? Sill në box, yellow. Po ku shkoj tash unë vendova një dër këtu. Ke ujtin, Pickaxe, ujtin. pickaxe, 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 sepse po më lodhi. Fuke këtu. Kjo s'po më pëlqen. O bro, a i keni bed atyve? Ku i keni dyshek tyve? S'unë shkoj te poshtë. Apo na vyn kolla, çka, si është gjendja? Vona? Po. O, qyre qa zombi bro? Qyre qa zombi këtu? Ku? Këtu ishte. Ku është? bro? Kush bon kështu be? Qyre çfarë zoni ka? Këtu është diku mo bro. Redli, Ku është, skizofreni. bro? Ë, këtu poshtë Jo mo është. bro, qyre. Ja, këtu poshtë. Po. Ku është bro? Ja, këtu poshtë. Ë, Oh, Qyre është është fshatar. Do më thonë ka fshat afër, do më thonë ka Zombi. fshat. Apo jo. Nështë ka ka, fshat yes, afër, apo jo? është fshatar zombi. Nuk e di. Okej, qa është plani për me bo që tash? Plani është të gjej një Sepse qen që ma mori Shtëpia ai, është tepër e mirë. ai mangupi. Shtëpia është tepër. Wow, qa ke bo mo bro. Jello, qa ka bo mo, qyre çfarë Magnificent. Nuk- Farmer, sh- the farm is farming man. Shumë fort e ke po bro. Neve nuk do kena krizë mo për ushqim, asnjëherë. Okej, qa ka ndonjë ndryshim tu, a ju pëlqen si e kena bo mrena? Oh, Apo çfarë s'po të farme. Shumë I ke da dhomat, i ke da. i ka da. Kush është doma ime? Pagës. Që këtu qesat kam i vdu. A keni ushqime? Qes. A kemi me bo kat dytë? Si është plan? Hidhe qesin aty. Se e vëm në ajër. Qes. A kemi ushqime? E vëm në ajër, fluturen qesta. S'ka lidhje Ushqim me aty po. ë, duhet presim derisa të bëhet buka jashtë. Kena Kush buka. kush ka Buka. kush di nga farmat? Këto që janë me të verdha ajo gati a duhet mu rrit? Jo, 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 du du të rritën edhe mo, du të rritën Duhet edhe me mo. u rrit mo, a? Po, po. Bëhen të mëdhi, shumë mëdhinja bëhen, do të them. No, Unë do shkoj të kërkoj një qen. presim. Okej. Që kena qesa këtu? Kush ka Ku një i kena cobblestone? qesat? Unë kam, ja këtu ke qesti ke, hajde. Ke qesti ke plot. Wow, gjitha gjama ko kanë këtu edhe Dhe unë ka po tri kërkosha qesta. gjama. O, creeper. A, pret se Unë po kërkosha gjama. Creeper ka aty. Okej, kam i marrë gjamat, keksin. Shuna të kërkeni dele, kësa here do e gjej. Këtu. O, gjeta. Qeni, qeni, qeni. Tash djem kena me boni stairs që këtu. Si, si mund t'ja vëndoj emrin? Si ja vëndon emrin? A ka Vetëm dërt se dikush? mos- A ka ndaj prishim. kush dërt? Mos. A prisha. Tash do më ndjekë kjo? kjo. Bro, shy Ah. këtë te chesti ryu, te Oh, chesti më shi. ndjek. Se na shaka. Qeni, qeni. Çe ka dy. Pemve au duhet ë, Au duhet ujë pemve? Ec me mu. Më ndjek mu ve. Okej. Rexi, unë- ti do jesh Rexi. Kur, kur, kur. Ec, Rexi. kur, kur. Mm. Bro, unë këtu jom ende tu e nis qit katin e dytë, besoj. Por njerë për njerë kena me lon që kaq. Qyre edhe shkati kanë Rexi, apo këtu. Rexi. Seriozisht e ke me të qenin ti. Kjo është qeni im. Si një, si një ndrojnë ngjyrën? Ta mys qenin. Jo, kështu është qeni si të ndryshim. Se edhe ky të kuqe ka, mos i ngatrojmë. E, jo, A si, si mund t'ja vëndosh emrin? Ti tha Rexi emrin, se mund t'i një. vendosh. që Nuk mund t'i ngatrem, se unë e kam Qamilin, ti e ke Rexin, Qamili më i fortë. e vërtet Se nuk vin këtu lart. Ku është? Ku shkoi Rexi? ka frikë. Do, unë do shkoj për gur. Rexi? O, e kisha ulë Rexin. Po, A e ke e kam, e dyshekun? kam, e mora. A ke dyshekun e katërt? Bro? Ja, rrugës Hajde, jam, vendoj, rrugës. vendoj, vendoj që këtu, vendoj këtu. Më thonë bëhet për gjithë. Vendoj tu edhe muna me flet natën, kjo është më rëndësishme tash. Nëse. Ku ishte ajo për gur be? A, e të Për mbledh gur, këtu. thjesht gërmo, thjesht gërmo poshtë. A, do gërmoj këtu këtë do gërmoj. Do marr edhe unë pak zgur. Do marr edhe unë. O, shumë gropa të këqija keni bë këtu më bro. Ato creeperat i kam bo. Që me radhë bro edhe pasaj. S'kena bë Po, sen ke- pasaj. Rëshit atë. Nasha do nisim katin e dytë djem sepse shtëpia Do nisim katin nuk e mbaron dytë? asnjëherë. Po ashtu menoj unë, po ku e di me sikur nuk Ja, po unë duket jam edhe tu shtëpia mbledh çaq e gur, po. bukur. Edhe unë. Sa gur të duhen? A Po të nuk duhen e di shumë bro, gur? po do të duhet një 100 nashta. Qa unë kam 100. një 50 për momentin. Ende me Irona s'kena gjetë, pse nuk e di pse ka që dobët është. Unë gjeta, Po parës kemi e Vajrona, bora... E bora një helmet, se di kush e ka helmetin ma. Unë se kam. Ma ka vjet dikush. Kur vdiqa. Helmetën unë e kam bro. Unë e A kam. ti bro, ma do. more? Po për tokë e gjeta. Si e e ke gjete hedh pa vallë për iri. toke? Jo, jo, vërtet, vërtet, ndoshta e ke hedh pa iri. Unë e- unë ta hodha edhe e vjodh Redli si me stil. Po. Ja bëri, o, e kujt do kjo Edhe- helmet, o, sa e bukur ja bëri. Edhe nuk fola, edhe nuk fola i. Vetë e vëmë, Ja bro. falim, ja falim. Është e falshme. Është e falshme, bro. Nuk është pasoj e rëndë. Unë po po marr gjurë. Unë Më kam kanë marrë shtënë shumë për kur. majna. Po vi tani andej kam marrë ekstrem gur. Ku Vërtet? jeni? A jeni në shtëpi? Jemi në shtëpi. jemi në shtëpi. Ke shtëpia nalt bro, jo? Mundona Erdha me te bo shtëpia. diçka, po nuk e di se qysh del në fund. Që këtu është dera. Na duhen më shumë pemë. na Sa gur të duhen? Na, Po, Ka mundesh me bo hajde, me kakao. mbyllë edhe ju, mundi me mundi me mbyllë edhe juve. Çka mundesh Këtu me bo kena me bo kakao? dhamën e flejtje, me me qa? Me kakao. Me bo me qumsht edhe me pi një qumsht me kakao. sa të lartë do ta bësh? Shajim Sa të Ja, lartë? kaq, kaq. Se këtu e ke bo edhe dy. Hiq ma shumë. S'ka gale, është pa i, do ka me pastru që tash. A dera si Ose vi, jo, ku vin kaq. dera? Që kaq që, që kaq që, që kaq është më mirë. Ama jo si katror, më mirë mos e bën si katror, se s'po duket mirë. Ah, mirë. Kështu do. O blu. To a mundemi me i marr tash? To të Cili? gatë. Cilat? A, këta po, ja kështu duken, ja kështu si kjo shembull duken. Edhe vetë i, i sellën. Çfarë mirë një be? Çfarë keni marrë? Wheatin. A, që tash po duket mirë bro, ha? Si thua? Hajde shof. Tu kena me i marrë dy shekt. Apo jo? Ej, a keni ushqim? Që edhe këtu një derë. A keni ushqim? O, gjithë Ushqim këtë sa farme dush. ka bo edhe pem ka mbjell. Tash me wheat bëhet e, buka. Ti Jello je njoftu me Rexin? Ky është Rexi. Po. A ke buk? Kaq. Wheat Hit. Rexi, ky është Qamili. Ju do jeni shumë shok ngushtë. Rexi nuk e do Qamilin, Nick. Rexi come with me. Mbjer në box njerë, Black, mbjer në box, mbjer në box. Tash po duket mirë. If I, nëse dëshiron të ta vras qenin më mirë jo. Rexi mbjer në box, po O duhesh. Black, ku je Black? Çar? Black. Hith buk. I kam harxhit Shko kot këtu, që shko këto çama këtu. Ma Ai. tregosh është që kjo. O, pem të janë Është rrit. shëndetshme. Shife Ku është pem qenë, të janë Qa rrit. ka qenë? O, u rritën pemë se na duhen na vyn dru. O, në fund. Shife Qyre. çfarë farme ka bo ky. Po më janë shumë afër bro këto. Duhet edhe pak më larg, Po duhet me e bo shumë vendin e madh. sepse shumë shumë afër në shyje janë gjitur. Kena me bo me ma shumë dërt. Shumë vend më Po duhet me hap. nejse, hej, i morët ato? Duhet duhet të bëjmë fence që mos eh, mos bihemi poshtë. Duhet Po, po, anash ta rrisim ta ta ngrejmë diçka. Disi, Duhet. që mos bihemi Duhet me bo poshtë. fence. Si? Do e bëjmë me gur Po, ose? vyn Do Një, shumë vonë një derë. lopat po më vyn. A do e bëjmë me gur? Po, mundet edhe me gur. Që edhe këtu i kena dyrt. Kështu Keni si gura, për unë kam shembull. gur. E, sa mirë e ka unë të qenë. Që këtu muna me flet edhe natën, kështu që jena në rregull. O, me sa duket kena po Shumë plot fort, shumë sene, fort, qyre, shumë fort. qyre sa bukur. Farma po të Shtëpia po duket mirë. Shumë Jo, me, sende. me të vërtet kemi shtëpia bo. ka ardhur mirë. Këtë I kemi episod dy kemi shek bërë që shumë brenda. sende. Nuk e prisja kaq mirë. Kemi edhe Ok, dy këtu një shek xham. brenda. O, si duket këtu. Shumë fort, shumë fort e kena bë që këtu. Hë? Tepër. Ë, E, o Rexi! Ulni No! Rexi! Rexi çau bo. Ne! Ku Rexi? Rexi! O, ja ku, Oh. ja ku, ja ku. Qyre kena Rrit bo, tu qyre bet. për- Dreqi të ngrënë. Ja, Ec është lart, një herë, ec lart. Nuk duket edhe çaq keq. Po Rexi, jo, edhe çaq mirë. Rexi, Po nejse. Ja, sille, si unë Qamilin, sille këtu. Rexi. Ka një vëmendje që si Kush e Rexi? tu. Tash po duket më mirë. A, a, Rexi, a kemi A kemi ashu? Ashtu. Rexi kom Ec Rexi këtu. Tash në rregull. Rexi. Po Rexi. bro, me qit Rexi na të ka me ta myt ej, ka me ta myt. Jo, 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 jo. Okej bro, po Me ç'do lame, të me bëj, lame, ç'do me të lame. bëj? Miq, më më Ç'do ndihmoni, të bëj? më ndihmoni ta bëj këtë shtëpinë e- e qenit këtu. Okej bro, unë nuk kam ashtu dry... Jo, jo, jo bro, ma mirë, ma mirë mbyllë, pse e lëm për jashtë? Ose ta bëjmë me dyrë. Ose jo. Të hidhet për jashtë. Direkt për poshtë. Nuk nuk i pëlqenën, ja. Rexi Nuk thot Okej, jo. është mirë, është mirë, është është super, është super. Rexi Tani, thot Me Qamilin jo. këtu lart. Çfarë po bon be? Qe? Apo? Po mos e zëj shiu bro. Si, A, vetëm mirë, shiu ta mirë. zëj. Ka janë, kush i ka bërë këta pemë? Kam gjitë. O, nuk janë druni i njëjtë, po nejse. Hajde se ka të mirë shpinë Rexi, e ka të Mirë mirë. duket. Sa pa iq. Nësa ne jemi tu u tall. Mjep. O, ç'po O, çfarë janë këto? Çfarë janë këto? Çfarë robori? Robori, çuna! Janë fantoma. Janë fantoma çuna. Çfarë si ti O, luftojmë? zot. O, futuni mrena, Luftojmë, futuni si mrena, luftojmë? futuni mrena, Futuni, futuni. Lart për jashtë, lart për jashtë. Ku është Lua? Same, çuna. Bro, futuni mrena, më shpejt. Ku është Rexi? Yellow. Ej, çuna, ja fusim gjumin se këta fantoma nuk po na lënë rahat, bro. Rexi, Rexi, ë. sh- Ku i kemi dyshek? Kena. Lart, lart, lart. O, Erdhi, erdhi çuna. A janë lart dyshek? Ku janë? Ku është, ku Çuna, është? as armor s'kemi, të vdesim. E kapa Hyrë një. be brenda. E kapa Hajde, një. hajde. Hajde, hajde këtu. Hajde Ec këtu, tu hajde. lart. Po flem. Hajde, hajde këtu, hajde. O, Hajde. ço bro. Hajde t'ja fusim një gjumi, hajde. Hajde të Hajde futeni. Prit, prit, ej, qeni kam vetë për jashtë. Mjaft Oh, për sonte. bro. Hajde se Mjaft do për vi sonte. qeni se gjen gjë. Hyr brenda, hyr brenda. Mjaft ishte për sonte. Rri këtu. Oh, natën e mirë çuna. edhe Natën e këtu mirë, çuna, mbaron edhe këtu e episodi mbarojmë i episodin. dytë. Shkojmë në episodin 3 djem me disa like. Oh bro, a kem a keme flet ajo? Po, po, Çaj tu po, bë? po.